zakonishkjo masnja 5 minuta edhe me prek me dorë, kjo nuk ngjitë tash. Kjo aktivizohet në një temperaturë prej 70 deri në 80 gradë, është aktivizimi i ngjitjes. Zanati i këpustarit është një nga zanatet më të vjetra dhe të respektuara në histori. Ky profesion ka luajtur një rol kysh në zhvillimin e kulturave dhe komuniteteve, duke u siguruar njerëzve një nga nevojat bazë, këpucët. Mjeshtri i njohur Bujar Bilurdagi, në kohën kur ky zanat shihet si jo fitimprurës, ka vendosur që të rihap dyqanin e tij, duke ofruar shërbime të shumta. Po në anën tjetër edhe në aspektin profesional du të marim një veprim edhe të alojmë një fërkem, se kemi bo diçka, përshka unë punova 42 vjetë jam këtë zanat, prej 86-ës jam mjeshtër i licencum, edhe mas vdekjes të ose mas të me, qka ka bo Bujari, qka ishte kërkush në plan. Po dikush do të thotë, valla, ka qenë një usta i ndreshe këpucat mira, apo të qka tjetër, ose fundit edhe kam qenë i keqë, nuk është më rëndësi. Po të alojmë një fërkem, edhe gjithë kush, nga vetë vetëja duke nisur, mos presim çdo sen shteti. Shteti i pari nuk është gjendje mi absorbu të gjitha, sepse ne nuk japim informata, na jemi ambasador të nevojave të kohës. Ne duhet të informojmë shtetin çka ka nevojë. Ai filloi të mësoj këtë zanat në vitin 1981. Unë vitin 81 kam nisë të punoj në punëtorinë e usta Abdyl Benallit. Abdyl Benalli ka qenë i këpustar, djali i ti në atë kohë të rashëgoj Osman Osmani zanatin. Prej ati punova deri në vitin 86, ku mësova zanatin e mora atë farë, ka qenë i farë certifikate për ushtrimin e veprimtarisë panvarur zejtare pra komisioneve gjetëse. Ishte komisionin nga shkolla teknike dhe nga fabrika e këpucave inxhinerë të cilët e vërtetun aftësin tonë profesionale, a jemi aftësu. Në basë asaj dola të një privat tjetër punova, atër si mjeshtër ma, se dhe në atë kohë kam qenë nxansë. Dhash provimin tash dola si mjeshtër. Bujari është një këpustar civil dhe ushtarak. Për këtë, a i për disa vite ishte kujdesër për këpucët ushtarve të këforit Gjerman në Prizren. Të jam edhe këpustar civil edhe këpustar ushtarak. Masa se 89-ën u kry shërbimi ushtarak, në mujnë më 20 djetor 89-ës e qeli punishtën teme deri në vitin 2018. Gjatë kohës, mas duftës që ishim prej 99-ën, kur hyrë forcat e këforit në Kosovë, unë në shkryj me 2 tetor të vitit 2000 e në shkryj kontratën me forcat gjermane të këforit si servis dhe mirë mbajtë si këpucave të këforit që gjinde në Kosovë. Procesi i punës e këpustarit fillon me përzgjedhjen e materialeve cilësore, si lëkura natyrale, goma dhe tekstile të ndryshme. Pas kësaj, këpustari përdor teknika tradicionale dhe mjete specifike për të prerë, qepur dhe formësuar këpucët si pas nevojave dhe preferencave të klientit. Ky proces kërkon durim, saksi dhe një sy për detaje, pasi çdo këpuc është një vepër unike artizanale. Nxem se elektrike që nxem deri 200 gradë, po neve na vin 70 gradë është për aktivizimin, se tash që preke kjo nuk ngjitet. Që nuk ngjitet, po tash do të aktivizohet për më gjithë. Shënë të shushën qitet kjo, se u aktivisë. Dhe më pres tash, kjo shtypet me një shtypje prej 3 atmosferave.
Këta është këngjitje, edhe fabrika ndryshe nuk kanë gjitë këto procese që kanë qëllu këtu, edhe në fabrikë, me këtë shtypje, me ato në gjitëse adekvate kretë janë, të sikur fabrika që ka bo. Do shta pomja ka, e maqinës është ndryshme, po sistemi procesi është 100% i njëtë është. Kjo zakonisht si një 30 sekonda aty në presë, duhet 24 orë është tarja, është procesi kimik i cili bën lidhjen e gomës me lëkurën ngjitjes. Saj. Nesër lirisht në qëtë ko mundet me vesh, para. Kjo është uzusi prodhusit të ngjitjit, a e thëtë para 24 orëve nuk bën më vesh. Ato nuk e kemi shpik në anë, vetëm si pas uzimeve ty në punoj. Këtu punohen edhe këpuc me porosi për fëmijë, të cilat i përshtaten nevojave të ndryshme. Këto punohen zakonisht me fëmijë të gjatë moshës rinore të cilët kanë shansa për përmirësimin e komas. Jam kështu të forta, ta shkojnë ta shte ortez protezi. Është profesionisti veçanti i degës ortopedisë cila marron shtrojës për nevojën e komas. Si në rrasë se nuk gaboj, dikur moshën 12 apo 14 vjeqare përmirësohet koma. E këto janë veçanta. Duke riparuar këpucët, si pas bujarit, ne kontribojmë edhe në ruajtjen e ambientit. Në vendet e zhvillume, ja, shteti është i subvencionu profesionet si kur ne. Për e plokalin pa qera, besa edhe për e stimulon një rok stimulativen, tjetërn vetë në tanze, për arsye që të mos gjuën. Ta shkjo, si që thash, kjo regulot, kjo edhe së paku një vjetë e gjysë kjo ka, se kjo është e likurës, mund të qoj edhe ma tepër. Kjo mos t'ishtë riparu, kjo kishë me shku mu gjujtë, i ta shkjo kosta, dikush duhet marë transporti këto me qunë, atje të bërë logullë. Në anën tjetër më këthyr riciklime, se në të janë 100.000 procese. Këpustaria është një zanat që kërkon për kushtim dhe një kuptim të thellë të materialeve dhe teknikave. Për ata që zgjedhin të ndjekin këtë profesion, shpërblimi nuk është vetëm financiar, por edhe një ndjenë e kënaqësisë që vjen nga krimi diçkaje me duart e tyre dhe nga mbajtja gjallë e një tradite të lashtë.